Pran bulevardit Epidamn, midis rrugicave të qytetit të Durrësit, gjendet kisha katolike e Shën Lucias, e cila shfaqet për herë të parë në një dokument të vitit 1702, por teksa vendodhja e objektit në mesjet nuk është përcaktuar ende, ajo rindërtua këtu në vitin 1868 dhe në këtë banesë për bri u zhvillua një aktivitet i shquar patriotik. Dom Nikoll Kaçorri ishte familitari këtu në Durrës. Ka qenë zëvendës kryeministri parë në qeverinë e re e Shqipërisë, e pavarur. Ai ka bashkëpunuar me shumë edhe musulmanët, ortodoksët, për pavarësinë. Kemi marrë eshtrat e tij nga Vjenë dhe kemi vendosë eshtrat e tij në ambientin e kishës kur ka shërbyer edhe kemi tre fjalë: prift, patriot, qeveritar. Këtu formua shkolla e parë shqipe në qytet rreth fundit të shekullit të 19, te ku Ismail Qemali zbarkoi në Durrës për shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, ai e ktheu kishën në një ambient të mirëfillt pune. Kisha shërbeu edhe si një pikë takimi për lëvizjet patriotike. Në ambientet e saj u shkruajt memorandumi i Durrësit, një letër drejtuar perandorit austro-hungarez Franz Josefi i parë, në të cilën si rallëherë në atë kohë kërkoi shpallja e pavarësisë së Shqipërisë. Këtu në altarin kemi eshtrat e Vincenz Pranushit. Edhe ai ishte patriot, ishte shkrimtar shumë i njohur. Ai ka kundërshtuar regjimin komunist, sepse ka mohuar ndarjen e kishës katolike për papës, edhe ka dek në burg.